Aktori si dhe moderatori Beskallaku është një ndër personazhet që është në qendër të shtypit roz pas ndarjes së bujshme nga Xhensila Murtezaj. Aktori shihet pas herë të publikojë video të ndryshme ku duket se janë mesazhe për ish-bashkëshorten e tij, me të cilën kanë dhe dy fëmijë, Aikën dhe Amen. Në orët e vona të mesnatës, ku muaji i ri kishte trokitur, Besi në shoqërinë e këngëtarëve të njohur Artur dhe Andi Shkoza ristolën në tingujt e lahutës coverin e këngës së famshme të këngëtarit Altin Shira, Është e fundit Lam Tumira. A është ky një dedikim për ish-bashkëshorten? Mbetet për tu parë. Njëra nga personazhet më të përfolura në media roz kohëve të fundit ka qenë Xhensila. Këngëtarja ka qenë shumë e komentuar për jetën personale për shkak të divorcit të përfolur me Beskallakun. Duket se Xhensila ka ditur të menaxhojë situatën në mënyrë të shkëlqyer, pasi nuk ka dhënë asnjë deklaratë rreth çështjeve personale. Përveç kësaj, bukuroshja ka vazhduar karrierën e saj, ka sjellë shumite, e po ashtu paraqitja e saj mbreslënëse në rrjetet sociale nuk ka munguar. Ajo ka publikuar së fundmi disa foto, në të cilën ka shkëlqyer me duken. Xhensila u shfaq me një fustan të zi, tetë elegant dhe joshës, i cili e kishte shpinën të rësisht të hapur. Grimi i saj ishte i mrekullueshëm, plot shkëlqim, perfekt për duken e saj glamuroze. Gjithë gjisi ka bashkuar forcet për një tjetër projekt me Xhensilën. Dyshja e famshme e showbizit ka ndarë një video nga xhirimet e videoklipit. Në të njëjtin postim ata bën të ditur se së shpejti do të sillin një projekt së bashku.